jeni këtu me ne në sallë, por jo vetëm, gjithë shqiptarve anë mban botës. Një mbrëma. Wow. Një mbrëma, o shqiptar heroik. Nuk befasohem fare nga jo që shohëm në sytë e mi. Se ne jemi pasardhësit e një race dembelësh që nuk bëjmë as punë as gjë. Gjithë ditën në klub, shajmë Amerikën, shajmë Europën, edhe i këndojmë trimërisë ne. Nga dalë, more nga dalë, se si e Skënderbeu, që ke këto që thua? Po, Skënderbeu ka fajnë që nuk i tregojtë vërtetën shqiptarëve, se të ishim si gjithë popujt e tjerë të Europës, që punojnë të gjithë edhe këndojmë pak, kurse ne nuk duan punojnë, se ne jemi trima. Shiko, s'mo pëlqen fare kjo qasja që ketë, se... Po jo pra tani, se shqiptarët e shkret punojnë edhe punojnë shumë. Oh? Përveç atyre ditve që janë 120 në total, me të shtune të djelë brënda... 120 ditë pushim. A dhe do një fest... Po ato festa, se pasaj shtojnë festat, ne kemi shpik festa. Qa së është bëta një festa e fërgesës? Festa e tra anas? Festa e kacurelave që djelë bërësët? E tula të risë! Je për fesën. E po kur flete dhe kuj për flok që më rëndë të një pik, që i mbaron bali këtu mbrapa i mbaron. Pra ndaj ta, se kam i natë që s'kam flok. Edhe kujdes ku flasën për qerosat, se kemi dhe qerosat në salë. A i gjove këtu mbrapa fjorit dhe. Ju përqejmë flok të fjorit? Shumë të bukura. Me... Po mirë mërë, Selsano, të dali njerëzit në punë tani se të përqen ty që rrinë në shtëpi për të festuar. Do mbarojnë festat, pasaj do këthe në zyra. Po, tani që mbarojnë festat, administrata i ka hy punë si qdi vetëm administratat punoj. Diti si punojnë administrata shqiptare, apo jo? O, si se di unë si punojnë administrata. E nisme një kafe në mëngjes, se ne kemi një ligjë në shqiptarët që pa pirë kafe në mëngjesit nuk fillon dita. Nuk fillon dita, jo, ashtu është. Pasaj të vjetër telefoni për kafe në dytë, të zora 12 se do fillojnë diskutimet ku do amë drekën. Puna dhe të shikë e cu, vajtë të shikë puna. Me gjitha të, Selsano, e gjithë kjo ka marë fund me një majë, sepse qeveria dhe lajmen që tani më shërbime do të ofrojmë vetëm online. Ke shumë të drejtë. Shkotuam. O, pasi shërbime të ja vetëm online. Tani edhe në i plak i shkretë ku shkonë dhe përmani dokument, s'ka më plaku t'i thonë online i dashur gjagja. Nga lana e të thota i. A të gjaj shkretë kuaj. Online, online, do hysh. Do downloadosh, do aplikosh, do klikosh, pastaj prit... Gomartë të mbi barë. Prit gomartë të mbi barë, ja nga goja ma mori, si ma mori nga goja. Prit gomartë të mbi barë. Shikos, Elsano, se shqiptarët kam të reguar që kur bashkojnë forcat, din t'ja pusin qeverisë dy këmën në një këpucë. Ashtu, ha? Ja, në gjarja e fundit. U folë që do blokojë rruga e rina asit. O, u blokua rruga e rina. Shkua në protest shqiptarët tre ditë. Dolën. Takë një hapë mbra pa qeveria. U të rojnë, po shumë mirë, se kishin të drejtë ata. Që që të dashur shqiptar, ngrini zërin për të drejta tuaja protestoni, sepse do vi dita që po i lamë rrugën apur qeveris, do nga tregoj dhe në cilën antë krevatit të flemë. Po rezim, po, ta në fleti. Por së duhet mëse ku flemë, po. Në bëjnë gjithë qeveria, thot, se e shtrirë majta si djathas. Këtej! Po tani, i mbyllën punë të qeveris, do këtejmi të këfamilia me që në kujtove dhe krevatin. Ka e familia që mund të them që është familia më interesante në botë. Edhe dashur, do thoja unë. Sepse e është familia Astari! Qepa që rape, dishi. Qyre 4 orë dhe lekë të të pritë. Qa ke qep ti, qa ke qep? Ua, dërën se ti qep aty në vënd. Njërë jasë, njërë për të qpohë. Qkesë për të kemë kujtesë. Njërë se ka frikë për hudë. Unë e të qakë, keni mërë sotë i motë, që njërë gjëtë me ju mërë sotë i motë. Po vedëm shërë me ju të dyma. Po ja, pa, pa, mu më humi qërape. Mora qërapin tjetër, e preva në dyshet, buja prap dy qërape. Kjo nuk ti me ma qep. Do qep qëramet. T'ken raf, mi dhe mi, kaq, posht. Gjerë këtu qërapin. Gjerë këtu qërapin, shpet. Ta ta qep është ti. Ta ta qep ta grizi. Jo, jo, zërët, vetëm të e kam. Mormentë. Damër, hodhe pjena qërapen! Jo, jo. Ta jemi ne, tu qep qërape! Fukarejnë jemi ne? Jo, jo, didi, fukarejnë kemi qënë për para pandemis. Tani me këtë skamje që nga ka gjetur,
asë mi gjeni nuk bëndo të më poezi për ne. Ose mërzit, të do të bleon qërapet të reja. Isë po të blet qërapet për dorme të i bleket të reja. Ku ke lekti? Shumë shpet do filloj punë për këtër, edhe do kam lek në përdur. Oh, super! Qa punë do fillosh o diti? Taksist. Qa kamë e qesh më brek der direkt të zbarë dhomët e? Po kush më qeshë? Qa kamër? A është torp me punua, qa? Qa? Nuk është torp me punua, baba, torp e ti! A që të mlesh pa punë, ti mozë do të shtypë me taksi që ti të partë punës, e të mlesh pa punë, të mlesh... Dedi, na, qëtësou! Ti nuk bëm për taksis, dedi, okej? Okay? Pse? Se ti nevrikose shumë kolaj? Ku nevrikose mu shumë kolaj? Du një rasë ku nevrikose mu shumë kolaj? Oba! Nuk jeti për taksis e ti zdi rrugët! Shi që a thot këtë tjetëri, mëri? Po kur ti pas kam gatru rrugët të në të kur? Po herë në fundi që më qove në shkollë e morëm gjithë Tiranë në këmbë. Më qove zokë zi, më qove në qëndër, nga aty në Alidem, nga aty i zbërish, pas e më qove në shkollë. A të pas kam qove në shkollë si për fundim? Po, shkollë është prema palatit. A shku në dravajtja ti prane nuk futan. Ishim këmbë, po pa! Dedi, okej. Dedi, je i sigur që mund të bësh taksistin? Po. Hajde të aprovojmë. Ullu këtu bëj si taksist, unë po bëj si kliente, okej? Pa, më. Hajde. Taksi? Taksi? Jo, pa ambulancë, po taksi, bra, la mirë, a fash? A do të bëjmë të mamë, apo jo? A do të bëjmë të mamë. Të mamë, pra? A do të bëjmë të mamë. Okej. Laj, si kalove, duat të shkoj deri te liçeni, por si fillim duat kalosh nga gjute huaja se do marrë një porosi. Pastaj... Se kisha gjamin mëllë, shodhe? Kam nevoj për një taksi... Pa tjetër, shkotaj për para. O, dedi! A ma hajtë e hëpë, ma! A të shi! A vashme se jetu nga shkelë në për motor! Bjerë dhe si qitë, rëpë futu nga tera! Mirë! A të shme e puta, ma? Si e? Te liqenit, lutem. Qa të te liqenit, te? Qa duhet ty se qa duha unë te liqenit? Se qa duhet mu, ma jam baba jodun! Dedi, po je gjas me taksist, pra ishte... Gjëja parë që më erdhi në mendje. Pse nuk të erdhi mendje shkolla ty, po te liçeni. Sot e di se është puna ikin këmbë te liçeni. Ikin këmbë, ikin. Na. Mos më përplas derën, mos është makina punës. Sot. Opa, ta bëj një klient tjetër tani. Hajde se s'kam pas asnjë sot jam grop fare foto. Ciao, signore. Oj, hoj. Vizit Albania. Si, okay, ma voglio andare a Durazzo. Italian? Si. Ah! Uno, si? Muzika italiana, këto, San Remo, San Gjoka. Okej, për favore, voglio andare a Durazzo. Pa të shim një mo, më thuj ku do me hik, një moj qik. Voglio andare a Durazzo. Po, më thuj du me shku në x qytet, për shumë. A Durazzo! Po më thuj prej qytet, ku di unë Durësi! Po në Durës, pra, për të themë do të hiki. Shqipta, qeket i më pje! Fuh! Shkori rrini tre mujat i një dalin, vini këtu flisë në italisht! Si o vjetë torë që dhe, por një itali keni shkua pur, afu si kur keni ikë në butë, va! Signore, va fan kullo! Se që më shajti më duke? Shajti? Se që më shajti? E, faj një gjë! Opa, ti nuk e gati fare për taksist! Jam gati, s'jam gati, kam komu bo gati unë! Dhe në gusht që do filloj punë, e hy he ha! Qa thumë dedi, qa si deri në gusht, se deri në gusht janë tre muaj? Një shoku im që punon taksist, do me bot dja pushime në gusht. Po edhe? Edhe do të zëvëncoj unë pra! Dhe qa do bësht i deri në gusht? Do shkoj në autoshkoll dhe do bëj patentën! Duhet pasoja sa lek, gjitha i biznes math. 200.000 euro dhe i pasoja për qef. Vajta ka e fabrika, i thash, na 200.000 euro, edhe ti do mja për qoja, po mi e borç mua, këto leket, me lekët e mija. Hajo të shi, do leket, thot e lekët e mija, ti kam dhënë borç, po mi kënë trori, po mi, sa të bëj që është femër, edhe ka denonsu policinë, nuk e vras dot, po mi, e dit, ja se po vjen, o, ku e shofit i si njërë po jo, Hekuran, si e?
Si e ti? Shumë mirë se ty jam. Po shumë normal. Normal që të jesh më mirë se mu. Se ke ma gjithë të lek. Unë se ase. Se erdi kapë. Keq, po ti? Më keq se ju të dy. A erdhur një denoncim si kur unë kam 200.000 euro borgë. 200.000 euro borgë ti me të kuran. Si pas një dokumenti dhe që ti më ke marrë mua 200.000 euro, tani qa do bësh? Do m'japësh ato lekët apo do futesh në burg? Si burg, burg me lekët e mjetë ajone? Si pas logarive nuk dhe që do bësh burg me lekët tënde, po do ash plumbin me lekët tënde. Po s'vit. Qa thonë? Ej, qala, dhatë 200.000 euro të unë, edhe ti do mjebë e poshë, mua e gjoja do mjebë e poshë, tani mëso, mjebë lekët. Tani, unë di që ti më ke mu vetëm ato 200.000 euro, se ku i futë ato lekët ti, unë a këtë nuk e di. Ku pashka, nuk e di. Qaj thukë shakëmi? Unë soj, dhe në të angësha buzën e si përme, se poshë mja vjen ofertë. Po, qaj thukë? Qaj situatës? Qari tem, gjej 200.000 evro të e kuran, ka që po të tem se do nëzirja flokët, ka që po të tem për 200.000 evro. Për floke? Një funi turk të bëm për 2.000 euro. Ej, të robel, po nësë do bejt gjokësin, do nëzirë flokët, thashë. 2.000 euro ka vajtur një cicë. Varet, sa e do nga numri? Dhe gjome po flasim për flokët këtu, 2.000 euro i beri një shoku tim. Bo sa ke që kishin dalë me 2.000 euro, si qorë ga të shemotit, një fje këtu, një këtu, bubu shëmtuar. Lej këto farë flokët e shoku tatë, po ti qëfar do bësh, do më japësh ato lekët apo do rrasësh në burg? Do japësh lekët apo do ash plumbin e kuran, do zjedhësh burgun apo plumbin? Mje, di sekund, dakord. Qa zjedh burg apo plume? Burg, do pëj burg! Bravo, do pëjsh burg. Do pëjsh burg. Ik pëjsh burgun dhe ajte ta është plumbin. Po ti të zgjitha, da, o zgjodha. Zgjodhe ti tre pa fila, po janë lekatime ato 200.000 euro. Ej, do me dhene, po jure ti në burg, në më do më marrin lekat. Po të këputa unë ty, mbyllet si qeshtje dhe s'po marrin lekat. Ej, 200.000 euro, po. Një sekund, do më shtyqik më vrit në kohën shtes. Një sekund. Po ti nuk përdojnë që kësa të zgjilu, nuk përdojnë që ti! Qa të të prese, disa të kam pritur në ty, i shef të flokët këtu! I preva maja të unë, mu rritëm prap, aq të kam pritur në ty! Që ke këpët në përdojnë? Pas të prisëm të! Pas të prisëm majot, i prisëm majot! Më të shikon nga mua, unë s'kam majra fare, unë kam plumba! Unë kam pranga! E ti s'ke, a du më plagosës, futi i plumbë një. Unë të të plagos ty, e vetëmja oferte që mund të të bëj e kuran, është të shpirë në një fabrik të të shkri për e kur, e të të për një medaljon të të mbaj kujtim. Kaqë. A ti përdi? Vritet dhe shoku të teri këpus, nuk pys, fare. Përdi, kartën e fundit. Uaj, po ti, maj. Se s'ke fati, kam faj unë që si të rëgova kapos, që ka njësë një? Qërë dhe i thuash kapos ti? O kapo, po baj kësajmë. Ka dhe në kur, kapa, kush është a ime, tha. Kapa është i marru, më tha. Do me e ime kapa, më. Unë së të thashë, së dojë të fusë janë shërë, për ndaj së thashë. E kemi thënë ne këtë gjë? A, ho, që asë keni thënë dhe tjera? Jo, për së të duhet dhe kujtë janë lekët. Ne jemi super heroin, ne jemi më të fortët. Që asë ka thënë? Unë s'kam të e s'kam thënë, së s'kam thashë fusë shërë. Po ne, jemi super fuqi. Përveç super fuqi, asë nuk dum t'ja dim për njeri. Avashti, mëj, baluqke, avashti, s'do t'ja dish për njeriti. Qetsojnë qik situatës, s'do t'ja dish, t'ja pjeqke, s'pizim për njeriti. Për njeriti, s'pizim për njeriti, ha? Po për qa do pizim për njeri unë? Babi me fabrik po, me polici private po, me politikan që i njef po, për qa do pizim për njeri unë? Po për të tjetë, s'ka së njëke? Qa do pizim, po beo një minutë mashkull, se vetëm se e qupke se ta tregojnë kush pjetë e kush përgjigjet pasaj. E ti se ka tjetër, ma? Qarë, ma? Ajaj, babaj, që kanë zënë që ofse më sëmjeti kapës, më smajnë telefon, se asë nge telefonin fare, e marrë me shpullo. Në s'këm ta të bërë. Hamej, letë vim papi jo, tja sot,
kam sy, le të vi babi. Po ku pyet babi im për kapon ore? Babi im i thyt gjithë mes. Po më duket se e ka pjell babai, jo mama jo. Ku e ka pjell? Nga ka pjell, nga ka pjell. Shikom online me këtu, shkom në portale. Idhet një fabrikë në erë, shikojnë çike. Idhet një fabrikë në erë, çfarë fabrike? Po, më duke se njove të fabrikën e. Ua, fabrika babit! Ua, për si ka mundësi? Ua, fabrika babit, ua, si ka mundësi? Ua, si ka mundësi? Qëko shkë duaj babit fabrikën? Ua, fabrika babit! E di kush mund të këtë edhe në erë me? Putini do këtë shpendo një raketë gabimisht në fabrike babit. Dini që emisionet e rëndësishme televizive gjithmonë zgjedhin që panelet e tyre t'i mbushin në plot e për plot me figura të rëndësishme. Mund të jenë politikan të mëdhenj, historian të mëdhenj, mendimtar të mëdhenj, artist të mëdhenj, çdo njeri i madh i mundshëm që ju vjen ndërmend që e kemi qarkullim, e marrin ata dhe bëjnë pjesë integrale të panelit tyre. Megjithatë, tani që mora vëmendjen tuaj, jam e bindur që kurreshtja, ashtu sikur se dhe duart trokitjet, do të jenë po aqë të mëdhaja. Indjekim! E, pas kemi gardelina në sale! Bledona, si të fara, blak! E rimin brava është toksor, një dhe sa të bukur që nga këta sot. E, përfundimisht, bledo, na duhe në Amerikë ta me 5.000 lek, blak. Ja, shumë të mirë. E, pa u mërko sot, plak. Është emisioni që do t'hy në histori. Do thoni upse, sot është emisioni më i veçantë që keni parë ndonjëherë. Sepse sot ka ftuar ajkën e shoqërisë shqiptare, plak. Ka ftuar ata për të cilët kryeministri jon Ramsesi. Ramses, se mu ku Xholi. E, kryeministri jon Ramses. Ramses, ti këto qeverisë, plak. Këto që do vinë tani këtu. Kjo është ajka e popullit, se dalin televizori. Imagino se çka ka për jashtë, plak. Se gjithë ikën fly to Germany dhe ako pesti thara sa në vitjen e gosht, ju ato është në kore vitu mundu, e ke parasysh në greqi plak. Ikën të gjithë, ftoj në studio, kjo është mashtru si papare. Kjo është një rapush gjaferi shqiptarë. Ftoj në studio, asa që feke një atë e, ne vdesim për i qikë e, vdesim barim për budalin. Ftoj në studio, Ledian Muçaraku! Të dashur publik, ju faleminderit, ju faleminderit. Unë mendoj për popullin dhe vetëm populli. Parat ka në kur të shtërojnë oqeanet, do të shtërojnë dhe parat e mija. Një sko, ka vetëm lek dhe vetëm lek. Populli dashur, sa më shumë parat njabësh, më shumë gjenjeni dhe votoni presidentin e republikës. E po një sekund, e ajde, ullë i zonë, ullë i zonë, ullë i zonë. E o plak. Po unë thashtë që a qeverisë Ramsesi. Ramsesi është mashtrus, po dhe ti e mashtrus. Pse ha popli që këtu janë lekt vërteta? Jo që ha, po i dhe të vërteta. Ju mashtrojnë Shqipëri, Ramsesi dhe kypë, plak e. Big up, se thashtë një gjëtë bukur, e. Me një big up super të fuqishëm, do të ftoj tani në studio, kam nevojën e liksit, do të bëjmë diskotek, sepse kypë, plak, shumë i rezikshme, kypë të kafshonë në qafë. Ftoj në studio, ujkur e cerikut. O ordiner, o zesh për e nodhur. E, kam bledhur ajkën sotë. Ore, duhet lejnë mëruar. Ore, dole, qakal. Vetë mujk nuk mund të zoshtu. Qakal. Asa bruder. E jom, duhet të lejnë mëruar direkt kryetari bashkis. Të mbledhi këta qende bashkis. Kus që ka lëshuar? E, ftoj në studio. Kjo është i pa parë, plak. Ftoj në studio. Taku në pësës. E, qa më gjedhime, e... E, ajde taka! Ajde këtem!
Le. E si mas me. E otak, je këtu më tak, otak. Po mozo ku jo zbatë. Po mozo. Ja pse se shiko ku e çove Shqipërinë më plak. Ikën gjithë për Gjermaninë. Hajde këtu, hajde këtu. Hajde këtu. Hajde këtu. Hajde këtu. Hajde. Nuk jam mësuar. Kamon hajde të mort. Hajde të mort. Hajde Mu. E, një sekond tani. E, o muçara ku një sekond më son. Një sekond. Ti ke mashtruar më plak. Dhe po ti vësh re, të gjithë ta mashtruesët janë gjithmonë bra politikanë. Po, më do të dëku. Pas ke pirë qiko jetë. E, ka me qiki, lutëm, ka me një planin e taku, ka me një plan. Asaj bukur që është e. Mos më ndërpritani, të gjithë këta plak që dalin bas politikanve, janë të gjithë mashtrusa. Dhe muqaraku më ra koka, dha. Do ma kapë qikokën e Gjollit? Nuk kap koka, unë kap vetëm lek. Vetëm lek. Dijodani, me qësë rra fjara plak, ti ke dalë foto me çdo politikan. Po. E, po një sekund më plak. E, po qesh një njëre mirë fort fare më burë. Hale, përsho, përsho. E, halash, o dy milesh. E, më të gjohë mua të flasë më plak, e, ti ke dalë gjithmonë basë politikanve. Po. Si ka mundë si gjithë politikanët bajë mashtrusë nga mbraba? Po politikanët, po paramarësi se politikanët janë të gjithë pa përja shti mashtrusë dhe këtë popullë po nuk e gjithjeve nuk të do. Ti edhe pak i qmëndur, le themi, ti dojnë gjithë përë në tomë, fakt. Jo, i qmëndur mund të thua, sepse unë ditë vjetë, edhe të gjithë përën më dha, këtë do këtë po nuk e vodhe, nuk të do, nuk të do. Gjithjeve sa më shumë, mashtrujë sa më shumë, do ju bejmë te, do ju bejmë ata edhe më në fund, big up, plage! E, unë tani kësha shumë nevoj për ty, o taku, taku për qëndrojë pak, zëmër. Ure, drejtë. Taku është i papar, rike pësëja ka një jetë, po s'ka buk të ajë, ri flatë të poshë. Televizorin e gjeti taku? Një sekundë plak. Ha, pi, qaj apin njerëzit, dhe në fakt, ri aty i shkreti dhe pësëja sigurisht pësëja dhe kushdo ma, si parti, se këtu asjeri nuk e ka qarë fund shpinë për këtë popull shkret, pa marësi zemi popullis gjuar. Po unë nga ty ujkë dua të më gëndosh një këngë tani në greqisht. Të lutëm, të vetëm një sekundë. Taku të boj dhe buk, jetimit, poj dhe buk, fukaraj të shkel në kem. Jo, fukaraj të ashtë janë mosim një lek, që të malkon dhe të malkon, atë të vdesh, paskara, Muqara ku një sekund, taku që kështë për të thëndim? Nga është sezonin vjen për figura jo. E, do ma këndosh një këngu i këtë lutëm tani një performans, mere mikrofonin. Ku e do para mbaba? A ty dilë më kap dhe qikokën me qënë se mëra. A ty e do para. Se nuk më të mundet. Asa. Vashdo këngën. Shiko të milet. Vashdo këngën. Hopi, topi, hopa, pagjendus, udisa, gjejezi, jendus. E, trashtëve lumba zik, shërri... Birja bere, birja bere! Big up më plagesës... E, pa unë burko, dua një kënga muqaraku e dua një kënga ty ta një plak. Një këngë pa tjetër. E, Olci, maki kujtes pak, ma monitoro pak nga lartë, Olci. O, miletë, sa shumë, jo dua mbyllë një ko parat të këmua, e dira ma ho hero, gjithë Shqipria ty të do, e dira ma kënje e këtë popu, që të do jo sa më gëshumë, futja moj futja. O, plak, hop. Lesja të prak. Por futimisht këtanë, E, sa e bëri muqaraku big up, lage? Stoj në studio, kjo është artisti vetëm, që ta kompletoj të gjithë këtë qmëndin të madhe që këthe u rapsesi, edhe bravo i qovë se këshu është u rapsesi plak, e ka të ndisi këtë vënd në këtë pik. Dhe kanë gjelur ta, dhe këta janë ajka, janë më të mirë ta që kam studio, se përja është ta ka më keq. Stoj në studio, kopilin e me Marijajt. Qështë jemi, a jemi mire, qështë jemi, a jemi mire, a jemi mire, qështë jemi, a jemi mire, qështë jemi, a jemi mire, bani, bani, mere, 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 situatë ndonë, kush është kë, është presidentë,
është prezidenti mashtruza me jetë. Hajde këtu, pas ke shumë. Mashtruz, mashtruz, mashtruz. Hajde se të mashtruzat kanë ngelur këtu në Shqipëri. Hajde. Takoj, takoj, takoj. Hidhu fort, hidhu, takoj. Çi era Ali Baba, ku je Ali Baba, ku je? Ai je pika Ali Baba e sa. Basta. Çfarë është ajo? Kjo është sytë të dalit, kur do pini një këtë dhe haj çro. E sa ne zëre. O praktik çdo. I se ora vani 2000 lekë grisur me vakum. Po çfarë ne bëla këna për vete këtë se duam atë. Një sekond plak. Po ta shikosh me vëmendje shumë i lezeshëm. Është këmbë të shkurtra, trup i gjatë. Muçaraku, është tipik mashtrues plak. Këmbë të shkurtra. Po ta më ngjite mua, po ç'do duhet ju dje pa lek. Hiqëro. Tani dua një performancë të këngës tënde që do këndoj një këngë tani vani. Ba këndoj një këngë për gjithë rinin shqiptare që ka ikur jashtë shtetit, ka ikur jashtë vendit se e ka përzën kryeministri se ai që ka katandisur këtë vend. Në këtë pikë ka katandisur. Ta këndoj unë këngën tani. E ke shkruar këngën apo jo? Unë këngën nuk e kam shkruar, por ta këndoj tani. Dim më pra këndoj, do mikrofonin tonë, si për lërë, se tjetë thyve javën e kaluar. Hajde, vla. E, bedo, kapi në qikëtë. Jo. Jo. A, po, po. Urite, su po që, a më falje, shkën tjetër, kam më falje. Falje, falje, se shkën tjetër, kam, shkën tjetër. Mirja, be, tjene, ashtë. Ashtë për rini kjo, nuk është për kryeministrin. Urite në Shqipëri, luftohe për vendin tënd, për kryeministri jonë, ti hoqi dhe ato pak mend. Tani nuk je asgjë, je përveç se një rondele, të rotullon shteti nga do, ose shkurt, të thon dele. Thas dele, re, nuk thas ujk, thas dele. Mirë, a je mirë. A ti sa do të bëtë? E, stopi se konë të ambyllë, para se të ambyllë. A sa i madhë që është me. E, për para se të mbyllë, e thyve për herë të dytë plakë. Më falë, e thyve, më falë. Edhe kjo koka ka ikur prej teje, vazhdo ka një ullu atje. Po. E, me qënë se e katandizë e shumë të vënd, mua do të më duhet të iki, i shalla vi javës tjetër me këto mënd që janë prapë se mos du vi si këta. Por ndërko, këtë po të lej ty rapses, në qofë se në darë, du eshe shpide, s'ke qa bënë, ti ke qa bënë më plakë, se ke gjitha do legve, ti zdi ku ti edhësh, ku ti vestosh. Po me qënë se Rafjala, për qefin tim, trashtëve, lumë bazik, gjilpëra në kokë, kloromosin, skopulamin, ndiqini, u po iki plakë. A për qërë, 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 E mbaj. Jeta? Jeta ime. Jeta jote? Po, e imja. Shumë njeti? A vashme? Burë është. Burë. Si e, si kalove? Shkimi që bërë si e ti mja. A vashme, mos ma me burë. Në vash me shpirë, se unë si jam se ty që i marë burrat shoqeve të ne. Qa theme? A, shaka, kjo mërë vetën vlezërit ndo njerë. Ajde këte. Sicile shakat njerë, mëj Berna, Sicile shakat. Prezentoj me Bernën, shoqen timet ngu shpirë, të shoqe shumë e vjetër Berna. Gëzohem, gëzohem. I dashurime të dashurën e kësa janë shok të ngusht. Gëzo. Qa thejmoj? Shpirt. No, e nga tronë. Kjo po fletë për instruktorin. Atë që të bënë gjithmonë të falja, thot ma përshëndet jetën, që të ka fiksim shpirt, që thot për të je burim madhë, i rëndësishëm, zemër kjo ka pjerën nuk di që. Jo, jo, për atë punë, e di shumë mirë që thot ajo. E di shumë mirë që thot ajo, se instruktori është vërtet djali dashur. Vërtet. O zemra, ti e pas një burën vikë si burimi. Vikë! Më falë po, edhe ju me burin biznesmen? A jo, unë e kam dele. Dele? Dashur shpirt.
thot dashin në horoskop, zemër, po. E, po, nuk jam dash jeta. Unë jam dragoj! Tahova, tahova! Gjithësit, uroj që me këtë të dashurin të të shkoj sa më mbarë edhe të martoheni si unë dhe zemra ime. Më falë, po, ku ta qoj burrin unë? Urdo? Si si lasha katë njërë, po si së rrite. Zemër, Berna, ka qa ka, po është grua besnike shpirt. Ah, okej. Okay. Grua besnike si unë shpirt. Okej, okay, gjëse e thua ti. Zemra, besnike, si ty jo njëherë. Se ti shpirtje besnike ka luar besnikes. Ore, diti... Ti e me fat që ke një grua besnike si kjo. E di, e di, e di. Po, sa herë mi kam buluar kjo mua more trastit. Së është nevoja të. Nuk e ma i menë se sa herë. Ke mbuluar ti trastit e saj? Si, pas ke mbuluar ti trastit e saj? Në shpirt, nuk është ashtu si që duket. Si duket? Kjo shpirt e ka Berna e ka të ndaluar nga burri vetë rrefsisht që të hajë mbëlsira shpirt edhe sa herë del nga shtëpia me mua, dëndet në mbëlsira shpirt edhe kjo atë të e quan të rathtia, po jo. Ok, dhe për i moment, me ndohë se... Zemra, edhe ty zemra ti ka mbuluar të rathit kush disa herë. Oh. Momenti? Ore, di që ti? Jo. Nuk di, nuk di e gjonë. Po ja, e mura vesh të ashti, që dhe ti, në hake mbëllësira fshevra zi më i qera më kesh, po pse më i pse, të bëjmë dëmë. Nuk do t'i hajë më, jeta, së do t'i hajë më. Po t'i hajë, po me kararë. Këtë po. Shiko, shiko pak, o më falë po, kjo, më ka traftuar në një herë mua? Ua, para dita dhe mas dita. O, para buka po mas buke? Mas buke. Mëj, a e diti që po filloj t'i besoj seriosisht unë këto që thua ti? Qa thua ti? Se mbëlsira pas buke hajt, prandaj! Po, s'ka vaj, lindirë si shpirt, prandaj. Ush është lindi, mëj? Ha, lindi. Lindi zemër është pas t'i qeri jonë. Ta kisha pravu dhe unë njëherë këtë lindin. Qa ka pik të forti? Shlaku njëta. Oh, shpirt, Aleksin, si ma ka gjetë, fiks, fiksë që më pëlqenë mu. Ashtu, ashtu, Aleksi, po këmë, që në qanë kë? Ky jetë ajme, ky i qanë të lumba, shpirt. Ma ti, po parash me muatë, që në të mua bete, njënë i qaka të lumin, tjetër i shklakën, që të duke mundu? A jenë vete ti? Gjemi një shok që bënë supe, gjellë shpije se do plasësh nga diabeti, o jetë ta. Zemra, më thëmë t'ikim zemra se më kanë arë sa shok. Ikim, ikim, pa. A ka mundësi të presësh pak ti se ka burë kjo shpi? Edhe nuk lëviz kjo, pa thonë unë, lëviz. Po këto shokët, qa qajnë këto? Qiskejkun, panakotën, qa? Ta jeta qajnë ato që unë kam fiksim jetë, shpirt, sushin. Oh! Po, sushat. Oh! Sushat. E vënë qovë se këto, që a kanë sushin, atëher ikni po problem fare, shëqyrë, si që po hanë njështë ndekë, shumë vazhdojnë. Na, vetëm, jeta, jeta. Mos më hajde, pa më sjellë dhe mua diçka të vogël nga quna, të sa për ne. Në regu? Pa më jaki, ta. Po qdo kënaj që mi e shofë që të gjithë e morën. Op, e gjova, gjova një zënë pra pasken. Shiko them që do kënaj që mi, sepse më në fund, paska që ka që kosh, paska që ka që javësh, që i pam të kësa përpichen që të përshtate me ritmin e kohës, ata po kthehe në identitet. Në luk flasë gjithmonë, sepse në mëndje, në mentalitet gjithmonë të mykur e maskilist kanë qënë. Nuk kam se qëte më shumë, mirë presim, burra dhe vetëm burra! O,
Qëna solëm prapë këtu në malo, aman, ishim mirë atje ku ishim, na veshën dhe me fustanela, ne me zi u mësuam pa fustanela, tani ju na vini prapë këto, aman. Ore, për vete unë u lirova njërë se sikur po më merte frimën kjo gjoja këtu poshë. Ore, hodo. Shpirti po më dilte. Hodo. A, di gjë pëse në ka sirë kapetani këtu në malë, përse? Po ishtë a kishtë zëmë dhe mendirë e rahat ati o buri dhe hodo. Nuk di gjë. Unë di që pahaja një dak të mirë, e papija një verë të mirë, edhe ma ngele mu në fytë këtu atë sushin. Ha? Sushin, o, sushin. Ha? Sushi, ore, sushi, pilaf me peshk brënda këshu. Wow. Sushi, ore. Qarë të ati? Unë di gjë, ore. Nësë, erdi kapetani, erdi kapetani. Dhe, ja s'ku të ure? More trima pas keni ardhur. Më fali, u vënova ca, po edhe prostata bënd të vetën. Ka thonë? Po gela në një tema tje, vët... Më fali. Pirt, pirt. Edhe ti, hodo? Prit, o, prit. Prit dhe në thuaj, pse në ke sjellur këtu në malë? Sepse qyteti nuk është për ne. Po, fol për vete, jo, kam pëndan ti se... Dhe që hodo? Jo, thash, po qas për vete. Shuk. Qyteti nuk është për ne dhe kam vendosur të rrim në malë. Pik! Si të rrim në malë? Si të rrim në malë. Të rrim në malë, se qyteti na bëndëm. Se që kur keni vajtë në qytet, u është trashur bitha. Makina, zyra, lokale, andej, ktej. Neve duhet i rrim adheut në kryet detyrës, jo në kryet lokaleve. Shtu që adheun do të mbrëm nga lartë. Pirth, pirth! Me mojë me ga dalje. E o mi vajti? E mirë vajti, shumë mirë vajti, ah, po si. Kapetan, do në thuash të mamë të shna bërë e në hoqe nga atje poshtë e në sole këtu lartë në marë. Pse në sole, o kapetan? E mo e, po, të gjitha ta që ndërtuan qytetin tani janë qepur fshatit, janë qepur malit, se po dalen janë ata. Qytetit të lodo, hodo, viju, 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 së të lodo me ndosh. Dakor të? Fol për vete. Prapu? Po, a, jo, po flasë me vete. Ore, dalje, ti që fletë me vete, dalje, të vemi bashkë diri atje, të një shkure atje, të vemi bashkë. Shara dhe këti, ore. Këti, pushari, ore! Ske që përti, nuk po zhjena. Nuk po zhjeshit, gati ishin i njohë. E, gati. Dhe thashtë që ju bëndëm për ju dhe për shëndetin tuaj. Se ku janë trimat e mi, që njitë eshin malit si dhi? Si gjente njëri asë në punë, asë në shpi? Si galove, as Ri! Palaco, fëmi! Shishi! Unë këtu ju ki! Që s'ka mas fuqi! Hajde! Kjo pun ka marrë fund. Ne do të rrimë në malë dhe nuk do s'presim më në qytet. Regull! Ore, qelo ku është? Qelo? Shkoj deri në qytet, se kishte lënë qezmën hapur, dhe po vete unë të ndimoj për të mbyllur qezmën. Jo, jo, po e kam lënë dhe unë hapur. Po dalje tjore, po qero një gënjeshtër tjetër, o gënjeshtër dime që të vetit të një të reja. Po dalje një sekundë, o rebato, o rebato, o rebato, o rebato, kushore! Se ka dhe kamera këtu. Naj bëja lalo, kameraman. Ja në tjetër në malë, që do bëjtë në malë? Si fillim, të ndezim një zjarë, pasaj t'ja marim këmë. Kali, të hyrë në fuqi këj vendimi, apo kur hyrë në fuqi këj vendimi? Këj vendim ka hyrë në fuqi që i shparë. Respekte. Të në nëskore! Kam zgjedhur që të distancohem pakës, të mos kem shumë interaktivitet me prezantuesin, sepse marrëdhënie nuk e kemi më të mirë në mundshme, jemi pak maj më maj. Megjithatë, kjo nuk heq asgjë fakti që më pëlqen shumë shfaqja e tij, sidomos fundi që thotë, ku ishim, hiç gjë kundi, çfarë bëm, hiç gjë sendi. Loj idiote komplet. Game, game, show! Pra, një duar trokitje, një duar trokitje.
ishin pra vajzat tona balerina me një gnam style. Faleminderit për duartrokitjet dhe për ulërimat. Dua që me këto duartrokitje të falenderoj vajzat konkurrente të javës që shkoi, që me thënë drejtë kanë futur në borxh me produksionin, jemi deri këtu me borxhe. Gjithsesi, sot do ta mbajmë pak dorën me çmimet. Atëherë ftoj pa humbur kohë në studio dy guest stars të tona për sot, dhe ato janë Nevina dhe Gerta. Pra, si që e kuptuat, sot sfidante tona i kemi nga dy programe shumë interesante, jo aq interesante sa Game Show VV. Pra, i kemi nga Hëna apo Dielli, VHS Hipokrati. Jo, qa VHS më? VHS është një kaset, e ko është, është kaset video. Është VS versus, duhet që është i vogël ti. Në mbytën kompetentët, he? Okej. Okay. Atere, pra, Hëna apo Dielli, VS, Hipokrati. Miri isha këtu? Shumë bukur. Ose, as i që thot ajo shpreja populore, ku hyn Dielli, nuk hyn mjeku. Ha? E pasak, shpreja sot, thot, ku hyn Dielli, hyn edhe mjeku që të shkeme të, se na jep këshilla se të mbrojme nga rrezet e Dielli. Wow, edhe një kompetente tjetër sot, pas kanë dy kompetente, si që shikojmë pra sot, pas kanë ardhë dy konkurente shumë të forta, duken konkurente të forta. Gjithsesi, këtë do t'a shojmë. Atere, çfarë është një lule e kthyer nga Dielli? Lule Dielli. Si vazhdon shpreja, po të hash një mol, doktori të rri larg një ditë? Po të hash një qep, të rrin larg që të gjithë, çdo ditë. Dhe shpreja sot ka ndryshuar, po të hash një mol, doktori të rri larg, por varet se kur e ha. E kuptoj. Çfarë fituam? Nuk fituam asgjë, kjo ishte sa për thyr akullin, ha? S'fituam asgjë. Po çfarë? Ky ishte thjesht një test para prak, apo jo, Nevisi, që bëni juve atje tek Dielli apo Hëna, apo? Fillove me hile tim duke. Jo, po pse po bëj hile? Brat hile? Duhet ta bësh siç kanë mjekët betimin e babait të mjekësisë, Hipokratit, lutem. E kuptoj, mos u shqetëso Gerta, sepse Hipokrati mund të jetë babai i mjekësisë, kurse un jam nona e kuicit. Kujdes. Atëre. Tani fillon loja, kujdes, dhe do të filloj me raundin prapa Diellit. Kujdes. Pyetja e parë për sot është: a mundet që një kozmonauti të ngrihet? Një kozmonauti t'i ngrihet gruaja në mëngjes me hënë të keqe. Pa tjetër, Bile, se edhe Dielli mund të zgjodë ndonjëherë me hënë të keqe. Wow, Nevina sa po fitoj, wow! Nevina fitoj 100 euro, wow, 100 euro. Pyetja radhës është, në rast se një mushkonj të pickon dhe ti vdes si pasoj e helmit, a shkon kjo mushkonj në ferë? Po. Nuk shkon as në ferë, as në parajs. Insektet nuk shkojnë. Esakt, edhe 100 euro të tjera për Gertën. Wow. Një kutur. Wow, vajzat po fitoj shumë sot, po fitoj nga 100 euro. Kujdes. Pyetja radhës është, kujdes. Cili është më i rëndësishëm për ne, Dielli apo Hëna? Po. Hëna, se na ndriçon në natën kur s'kemi dritë, ndërsa Dielli na ndriçon ditën që s'na duhet. Esakt. Dhe shuma e fituar për Nevinën, shkon dhe 100 euro të tjera, pra Nevina dhe i tash i ka bajtur 200 euro, nuk jam pak, apo jo? 200 euro janë shumë. Kujdes, pyetja radhës është, kujdes, si dallohen ginekologët në një takim botëror mjekësh? Dallohen se janë të vetmit që e vendosin orën këtu te krau. Wow, e sakt! Esakt, edhe 100 euro sa po shkuan në konton e Gertës. Pra deri tani jemi 200 euro me 200 euro. Wow! Po jemi qik rëndë me këto të çmime. Se nuk përqen? Duaj ati bordit të transparentës në arrisin qik çmime. Bordit transparentës nuk rritë çmime, bordit transparentës vetëm i ullë. Kuptohet, rriti qik karburantin në arrisin, po aji vetëm i ullë. Kuptohet, që që s'kemi qmime. Seriosisht tani, që janë këto çmime nga 100 euro? Na bëjnë një pytje me çmime pak të shtrejnë. Do pytje me të shtrejnë. E po tani, Nevina, ne nuk jemi me vetë financim si që jeni ju aty tek Dielli apo Hëna. Neve kursejmë, me qëra fjallë ati, Nevina, edhe besoj dhe publiku është kurios. Ti me origjin nga je?
Nga Korça janë. Nga Korça, wow. Ja pra fik si u korçarët edhe neve këtu kursejmë, kupton? Kjo është ideja. Nuk është e vërtet gjirokastritët kursejmë. A gjirokastritët kursejmë, gjok të ti. Tu rregullat ti vendosin producentët. Pa. Ty nëse të pëlqen, rri. Nëse nuk pëlqen, ulu. Rri. Okej, okej. Okej. Pse e rrit mjekrën një korçar? Për të mos vënë kollare. E pa sakt! Një korçar e rrit mjekrën për të kursyer, për të mos blerë kollare. Wow! Ne vina sapo ju humbi ato 200 euro që fitoi deri tani. Ke ndonjë pyetje definitive, ndonjë përgjigje definitive, po? Unë them që korçari e rrit mjekrën që të mos, që ta mbaj ngrohtë. E pa sakt edhe për ty. E pa sakt, e rrit mjekrën sepse kjo është mënyra më e mirë ekonomike për të ngrohur, pra për të kursyer, për të kursyer. Edhe juve sapo humbët 200 euro, Gerta, kështu që bëni mirë të mos kërkoni të fitoni më shumë sepse do të mbeteni pa asgjë. Hajde, hajde se s'ngelemi pa gjë, po na bëjnë një pyetje serioze tani dhe me çmime serioze. Po hajde, hajde, sfid, sfid, jepi. Hai. Jepi të sfidojnë aty. Toni sfid. Po, po. Atëre vajzat duan sfid. Sfidoni, sfido keni. Jepi. Le të filloj lufta. Do. Tu kam një zarf të cilin ma kanë sjell producentët. Wow, wow. S'kemi, s'kemi, po zarfin shikoj sa bukur kanë sjell. Wow, wow. Dhe zarfi që ka sjell producentët ka një pyetje, ha? Ka, në fakt ka dy pyetje e fundit. Nga raundi 9. Le të filloj pra përballja e titaneve tona në këtë premier absolute. Pyetja e parë, keni kujdes, këto pyetje me që doni pyetje të shkrenjta, janë vlenë nga, përgjigje e tyre vlenë nga 100.000 euro. Oh, kujdes. Wow, jepi, jepi. Atere pyetja e parë është për Gertën. A, është për mua? Po. Okay. Nëse vaj i Misrit bëhet nga Misri, dhe vaj i Lule Djelit, del nga lule djeli, nga se del vaj i trupit? Vaj i trupit përbëhet nga uj, glicerin, alkohol, glukoz, sorbitan, ekstrakt ksantani dhe fragrancë kamomili. Është e vërtet? E vërtet? E vërtet? E pa mundur, por e sakt, e sakt. E sakt, okej, okej. Gerta sa po fitoj 100.000 euro, okej, okej, kujdes. Ah, që të bëjmë ato lek tuaj? A, që të bëtë me këto pyetje, kujdes, pyetja e fundit për sot është kjo, kujdes, është për Nevinën. Nëse një doktor të jep 3 kokra ilaçe dhe të thot të merrni nga një kokër çdo gjysmë ore, sa ko duhet të kaloj para se të marrësh kokrën tjetër? Duhet një orë, nëse të parën e merë në orën 1, të dytën në orën 1:30, të tretën në orën 2, të duhet gjithsej një orë për t'i konsumuar që të gjitha. E nuk ka mundësi, edhe në vina sa po fitoj 100.000 euro. Dhe fitues parazim. Iliri. Qa tua më? Mirë të të bëhet atyri, hajtë, në pashë. E keni parasysh kur bëhet në një shpikë e madhe ose kur bëhet në një gjë e madhe në botë, ne kemi tendencën të them që ka qenë shqiptar ai që e ka bërë. Ose ka origjinë shqiptare. Ata që do vinë tani në skenë kanë bërë vërtet një shpikë shumë interesante. Më mirë të ndiqni dhe shijoni Resmien, Bikun dhe Shitin. Orte, vraf zëti, kisha pa e kisha një gjusi njerëzit vjedhin, po si të vija riun e të vjedhi, jem vraf zëti, ne sojt së më kishin pa, ne vesë më kishin një gjuna i herë, vjedhja riu. Ja, edhe një gjove, edhe pen mes Amerikës o teze, venit të ri si vjedha riu. Vjedha riu pastërmon, orte, më ka vjedha riu pastërmon. Nuk ka mundësi, vetëm mendja i shqiptarit i bën kjo të gjona. Mami im bashkë me kushirin tim kanë shpik bombë artizanale për të vranë një ari, këto dy. A shi shkat ke ishe shtu me shpajk një bombë artizanale? E zëti mafë, e shpajku, a i si shpajku hajfënin, si e ka i Steve Gjepsi. Gjepsi, Gjepsi, oh, jo Gjepsi. Shaj, shpajku hajfënin u bo miljarder. Në ta hajtë dë bëhena milionera.
e qateze që kom qateze. Edhe ideja ishte imja dik. Si quesh në këto raste kur je epiden, larg pamës? Jo, nuk quesh larg pamës. Quesh si kuq prej barit, a more vesht? Shit muti. Trafqasje. Një gjokto. Ka populli i shpreje, ai që sha kushëririn, sha vetë në vetë. Kadal, kadal, kadal me nënën, kadal me nënën, kadal, ardik. Ullu njerë që të, ha. Sha të keshe e ka se kena shpajt në një bëmbë artizanale. Por, ti vrasi më shëto arajtë se në nëna erdhe majtë hunës arajtë të te. Mi baja, kuptoni më se me vrari unë këtu në Amerikë është njësoj si me vrani një njëri i mërburë. Qa thu ti më dha le të afusin më dha arion, burë këto pëse të në afusin neve se kena vrari unë më dha. Ta kam fajn që Elena tje dhe vje me vjedhej. Pas ka riu më shumë se një riu, pse? Po ku ka gëj me fonë a riu? I gëj a riu, s'ka me fonë, po men ka riu me me hongër mu pas tërmanë. Tre muj resht për te, shkom hesh me e thashat pas tërmanë, tre muj erë thani më ma mori. Erdhje e monja, po s'kisha pi, tekem kishte gry këtu për bukë. E, më monaj kujtë. Tre muj tezja që e thate pas tërmane, disa janë tre muj apo jo? Qa janë? Qunat e Spanjës për tre muj mjellin në shashin, e korin, morin dhe miljardat. Po, atë morin lek, pak të në, ne lek, ne pas tërmos hongrëm, rafë qesë. A, kjo ju pas ka shti ju dive që të prodhoni bomba artizanale. Qa jo? Përveç kësaj e ne mi shqit ju dy. Po, po, raj të raj, i kemi shqit 5 sëpë në orte e kom shqit shtonë. Ka njësine 50 dolar, bëjë logarit vetë. E mosh. Ja të shekë këmë shi u bëmbën, ikun e njëri. O, të mosh ati. A, a, që ke që më bëno? Që ke që mi fërkom durët? Dhjen mi pëse ngorë dhe ariju. Jo, valaj, për ariju në kom respekt, po mund vje mirë që do shesim pra bomba dhe do fitojmë lekë. Moj mami. Po kur dhe kuptoni me mami që arrit, nuk jasi qente pedonales ati në Shqipëri, jemi në Amerikë tu o mam. Jemë vrapë zotë i shtu arrit ishin e makesh, si me qënë të shërtu me dësa, një arrit pëllë të bote të tarushat vëgla. Se me ne kemi fajn që rrinë të lirë arrit aty, s'ka më vlane se neskemi asi fajn, e disi ka plas bomba arriun të po jo. E boni tezja bombën e më shtoli me pas tërma. I futa mrena një barut. E dë gëshdet më dhoja shaka shon. O, ato gëshdet sa i tre fleq me thonë drejten. E një mëse një fu... Ishke një mëse shift një shashton. Mëse jeb zanotin teze se gati jon shqiptarit me adhon zanot në bombave. Je, se nuk ka kekaj, nuk ka vallaj me e bë bëmbën, zhe jo ptisi. Gjithë mbas formullë në stuja, jo në mamë. Ta shi do marje e dirama në telefon e do më thota, mon më jeb qikat formullën e resmijës me bomba artizanale se në duhet tja shes natos. Po hikma me gjithë to, mamë. Më ja jeb formullën shapin. Ja, ma, ti s'ke në për tja dhonë e boka lekej. Asa ne ne s'kemi faj, se ne a riut, ja vumi tabela ty dhe i shkrujtëm. Mos ha se është bomb ka për tja sketurit. Qa faj kemi në... A faj jo e nërë se a riut nuk di me lecu? A ju një ndjeni se do bëni burg për këtë lëgjëje? Se mërë të bëjmë burg në më të thështë, bëjmë burg a riut që vjedh vjedh. Që është nuk boke në, qa kush është? Hello? Yes, yes. Ha, qa, dumë bomba e? What? Dumë bomba e? Really? Shë, duke se të dëshë e se mërtej. Wow! E kujtishtë kjo ideja për bombën? E shtijë. Bravo, shit. Përveç gjobës, je i akuzume dhe për terrorizëm. E? Po, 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 po. E pse? Se për terrorizëm? Unë e dhash këtë ide? Ti e dhe, a se e dhash unë ide? Unë e dhash këtë ide? Ti e dhe idejnë, a se e dhash unë ide? Jo mërna, nuk e dhash unë ide. Jo mërna, ti e dhash unë ide. Do boju më bërgë për terrorizëm, a? Sigurisht që ke për të bo. A, mi teze, kotë nuk tonë nga diku qa spret. Mje në i bërgë... Një minutë, një minutë, a ke fakte taj? Unë i kam inqizu gjithë bisedat, nuk e një ka të shkoni, e kam pas me shkri rekord këtë. Mirë thonë prap nga diku qa spret, edhe ka inë qizu. Jem vrap zëti mo. Nuk rjetë mo me këtë. Ka zhaka ratë se babë zvetë se më vrap zëti, nuk ka zhaka në eqki.
duart nuk i dhe fort për trupën tonë baletit, ishin të shkëllqyer. Qa bëmë, qa bëmë? Nuk qa bëje? Qa bo timo, timo ti, qa kush, bo timo, e. Po mi më që s'po në le me bo hajër me ato taksat, po edhe biznes në le me bo ti e. Kush nuk le të bësh biznes, po kush? Kush je ti, ma ministri financave që po na pyes kështu ti? Po më thënë nuk lënë një po biznes pra. Da, da, çeveris po mlen. Oh? Ëh. Se ç'a ndodhi? Se ç'a ndodhi, do hapa biznes e mbyllva direkt se falimentova. Si më hapa dhe mbyllva? E hapa valla, guid. Ku i ke për turistët? Ku i ke zyrat? Ke shtëpia Luena, nuk ke balkoni aty, ke cepi, aty ke dollar. Po e, o, fal, fal. Es një çëndër, es. Po Luena. Po ta them si vllakte se për Zotin kështë qeni i tjetët kisha më të farë. Kujdes me Luen, kujdes, e, tutem. E. Ik me ndro sosta me se dhe në 4 mesi. Ik me ndro e atë sosta në oqe trunit. Qa bo këshu? Leno, boje me i ditë pushim. I ditë më, i ditë, veç i ditë më, veç i ditë boje pushim. Lere Luen, lere, lere Luen. Në thuj si e hape, si e mjullet biznesin, hape e mjullet. Si e hape, si. Isha aty ke marketi ke lagja, po pizza grusë, po mërë të ca qese aty ke markajit. Qese me qfar? Me qese, mërën. Ti qese, mërën am vratë. E, dhe, ata qese për i mdilëshim. Ne jërë bine i gjo. Qa mund bje i bënë? I qese tjetër. Qa bje, për lagja jo në shtop, qop, për i dhe. Po si ndodhi, më thuaj për biznesin. Po kalorësit qatë huj, rusë. Tha, ku i bje muzeu komptar? O, oh, thash, pa e othem unë jam guid. E kapa më betër unë, e kupto ti. I ti mo, pff, direkt të qute muzeu komptar. O, oh, po ku i qove ti të mamë? Ke vjera. Po i qove, thot. Ke muzeu komptar, pa pëtëm. Po, qa pan aty, pra? Qa pan aty, makinën e re, drejtojt muzeu. Ama të shikot makinën e re. Po, qa pan, po, e, po, imagino, ma, i muze, ma, i vetëm me klufin e pistoletës Vasil Laçit. Njës ka gjithë të ri. Gjitha kluva të paklufin. Qa të temë, bu? Në trego, ku i qove më mbrapa? Më mbrapa, e. Te vjera, pra të tësh. Që ke vjera, bu? Po dëshin këshu objekte dhe subjekte të vjetra. A pëse vjera jo të ishte vjetër, e? Vjera ime ka harru me vdek, ma. Vrafë zotë, për të temë. Kur ja u tregova, ty një kjo është vjera ime, se besojshin do të me i. Ka që re me këtë mosh që ka? Ashtu dhe duke të re. Na thuj formule, tha njoni ka të rusët. Po, me thasht të themun, hafri kërë i fejtim, i botë të më gjitha që ka aty, dhe ikë më shpit vetë mësej. Po, vetëm shu rusë, nuk ishe në i tjetër? Kishte kinezë, bur. Kinezë? E, bla. Si në zorë kinezët? Si në zorë kinezët? Me bregë në zorë, si në zorë. Si në zorë në përguida, po thamë... Si në zorë, për këto venet, për në për Tirole, për këto venet e vjetra, ku i zorë? Po çfarë parë të vjetra ato? Shtëpia katonave që kanë bombën e uzinës ato traktorëve burr. Po më ma vëlla, i keni bën shtëpi 96-ën, gjajnë sigurisht i keni bën 1902-shën e burr. Ti keni më të shtëpia ashtu ju më e. Se të vjetra duken, ha? Të vjetra fare më vëlla, të vjetra. Po, po kur ato çarlus tjerë? Ha. Ku do na çosh ta? Ku i çove ti? Te mami vet, ku i çova? Terezia ti ku i çova? Na si ti pas pas ku i çova? Po të shkë gujë më, ku i çova ne vet? Ku i çova më? Kam historik më. Morëm gjë. Po i kam çu ke objekte dhe subjekti më i vjetër që ka kjo botë. Kjo Shqipëri. Ore është para pallazgëve, është para të gjithëve më. O nuk ka ai objekt dhe subjekt është fantastik. Po ku mbutrin mbylis ku çove? Ke Sali Berisha. Ati e çove rusët më? Ka mundësi më. Po betohem po buri. Po ti pas ke para me guidëm? Unë? Po fitove në lek pak. Ça fitova në lek? Kë i herë tha do i presim rusët për turista tash i thot nuk i presim. U bashok me Zelenski kë. Mi mos bërti. Qa të bëhe ti, fitove një lek vetë apo jo? Si e s'fitove gjithë të lek? Qa fitove? 7200 lek. O pas ke fitu këtë za? O, qa thuti? I lave borgjet. Do një lek borgjet. Jo, nuk duha si lekur. Iga të shi. Kude ikis më? Ke vjera, do vizhët një të bëjmë të re? Kude ikis? Ka mu si sigla? Ka mu si sigla? Ka një do vinë në skejnë një dyshe që unë nuk e di si sirin të dy. Do më thënë, si me ndetë Luani me Lepurin. Ata nuk jetojnë në Shqipëri, të më thënë jetojnë në Greqi. Bëhet fjalë për Ilian dhe Melamini! Gjithan dhejta, vetëm lek, vetëm lek. Mi naftën që në arritën, po me boj një të shpatën atër bardë. Ka frikë muri të lyhet me këto të shmime që ka vajtë rëboja, se mos e zë takse luksit. Lena ta një atër bardë. Ja, që mi ali? Mi le është kupidhjet më këtu. U.
O mjallë, mjallë, o mjallë, hajtë shpetër, se të hidhe kam të shpetër, se të kam përë. Qa kejtë vërtet, ora? Qaka? Qaka? Bjem shikuj se në drita trupi. Drita trupi? Tensione kemo se qaj kokën. Qa tensione, ora, Ilija, ora? Shtudesh, ora, shtudesh, ora, Ilizesa, se i preke, ora. Se i preke, ora. Qa preke, ora? Po të kam thënë që i tërë durot mbaroj sezoni se dëvesht e groja. Qke me gratë e botës, ora? Qa nga tronë, i fandaktu, qa nga tronë? Pse më ndja për spratë, ja dërbarë? Fol mirë, ora. Qa ke që si e mirë, them, ora. Qa dorë, lo? Shiko që gjithë, ora. Qa gjithë? I që i plera të se jam lara, ora. I që rëmi hithë poshtë, ora. Këtë hithë poshtë, o të hithë shambusë, këto. Qa janë ato? Këto. Sire këtu i lasën këto, ora? Qa? U i gjithë ti këto, ora, them, ora. Mu të e pragu dera, sa të dhe. Qa thu, ora? Ma të që nuk jo dhanë skupidhja, po le. Ku të jetë skupidhja, të ja? Ajte, do t'i kërëna sajtë kati 3-100%, po ajte vetë... Kujtore, Qirja Nikoletës? He. Lere se ja qoj unë asaj. Po të vidhe unë, ore, mjallë. Të vishë dhe ti? Po. E jo, jo, nuk do vishë ti se isha mbremë unë të Qirja Nikoleta, se ashtu kishte një halë, edhe vata endimova një qikë. Nuk është ajo, jo. Qdi mdeshte ajo nga ty, ore, mjallë? Qdi mdeshte, i kalova perin të gjilpera. Se bëjnë takë një dhe të shuare. Pa jo, ty me gjysë fredë që gjeti? Po, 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 e di që më tha, po jo. Ha? Duaj një prindrit, tha, sa janë gjallë, se byreku me gjizë nuk shtuet pa dhalë, si e shërë. Si e shërë. Por e qa do bëjmë e këto para orin, ja? Dhe të vim ti që... Do bëjmë për të bardhë. Si për të bardhë, ore? Byreku është mirë me mjëllë të bardhë, se po i vure të zezë e dogje. Ma dëgjo mua, lere që a the mua. Do vend të i qojnë polici këto tani. Qatë se nuk mjërë mua. O, për njërë. Ma mjëllë, por në kuti. Qa polici e thë? Ma që të rëngi mua. Ku policire? Ma mirë i bëjmë bamirësi. Bamirësi? E, bamirësi. Unë nuk janë tonë atore, mjëllë. Po nëse va po bëjmë. Kotë nuk thonë. Bëjmë mirë në këtë jetë se i yti ta futësot. Po që do bëjmë e këtore? Që do bëjmë? To do ti... Po ku di gjëti? Diti kush do për bëmirësi? Ua, po sa fukarenka to ka mos dhe gjo se shto në bota. Po që e puna për fukara? Po? Êshtë një bagjana ku im. He. Me 500 tale e nuk ka ku të vete ma. He. Ja marrë këto leku tu me që ka edhe 7 fëmi. 7 fëmi? Ja qojmë atje. 7 fëmi? Se nuk japim botës. A i dhe fukara dhe 7 hera i? I orëla jo. A i s'pas ka tru. Lere, do t'ja qojmë një fukara i tjetër. Di unë një fukara. Qimi. Kur qimi, ore? Qimi e... Qimi... Qimi? E. Qa ka qimi, ore, mjallë? Qa ka qimi, ore? Pse s'thoni dhe mu, ore? Po ti thua, dërbar, qa nga trënsti, ti ku për i kokës fare, ore? Fol mirë, ore. Ha? Se diti qa ka qimi? Jo, dërbar. O, qimin e ka gjithë belaja, pra ndaj do t'i qoj leket. Qa ka? Vajti mori kredi në bank. Ha? Dhe a e në ngërën leken qëndë. Kus qënë, ore? I thash vërë pesën, vajti vëri 300 idioti. Ja, engri që... Qa këta qënë, ore? Do me thënë, doli me leket nga kredia nga banka? Ja, engri qëndër me gjithë lek, me gjithë... Mirë që si engri dorën ka parë laktarë. Ja, kujtove qimin ti, mori qëni. Alo? Qimi? Ku jere qënë? Po ti siel leket se i kam këtu, mos mu streso se të kam vla. Mirë erdha. Po shkoj t'ja japë qimit. Japim qimit thua? Mirë o mi, jepja qimit halal t'i ketë, po. Po. Po si kur t'mi jepje mua na indore, dherba. Pse? Po se të mbyllë dhe unë një dy vrima. Vrima? Dhe gjë, vrimat mbyllën me stuko, leket janë për fukaran. Të jeni duke kaluar një mbrëmje sa më të bukur. Por në shoqërinë tonë, situata pas pak këtu në skenë do të ndizet, sepse ajo që do të vi sonte është një uragan i vërtet. Atë jemi mësuar ta shikojmë shpesh nëpër televizione, por kurrë nuk e kemi parë si sonte. Vjen në studio Monika Lubonja. Falemderit, si e
jemi gocë. Mirë, mirë, brëma publik i dashur. Ua, sa më kishit munguar. Më kishit munguar shumë. Faleminderit që më ftove në emisionin Treni niset në 7:05. Jo, po njeriu me top. Jemi të presë në kthes. Ah, po ku mi gjen mi gocë këto? Këto tituj me kthesa. Se ti e di besoj që unë i kam qef një që këto kthesat. Ha, ha, di unë pse i keme qef, se këtu ke mundësi t'ja marrësh në kthes. Qa ku t'ja marrë në kthes mi? Nuk e di me të dëgjuar e kam edhe unë. Aman, na trego pak si ishte eksperienca jote në Big Brother. Eksperienca ime? Ua, eksperiencë e paharrueshme. Kjo eksperiencë ty të ka vlejtur në karrierën tënde si një këngëtare. Qa thumi? A je mirë timi, o? Unë me eksperiencja më aktore dhe profesioni im ja merë këthes, këti emisioni tëndë që bëndi jo ta presë në këthes, jo, i ko gocë ande. Po pëse mi nuk e këndon ti atë këngën? Një zëthret vajza është si bananja, të shion kur e zhveshe prej këti vetë. Po jo, mi gocë këtë e këndon dashnori. Ua, ua, sa qeftë të dedikoj dashnori një këngë. Pak temi, pak të ka jo ditë lindja jote që bërin nami në për portale. Tani na shuaj këtë kuriozitet, ti e ke ditë lindja në gjdo vit? Jo, jo, unë nuk e kam gjdo vit, e kam në prill. Ah, ti po. Shdote dhe a fjalla urtë populore, prill, maj... E, tani, aman... Ne e pam që e bëre shumë të madhe ditë lindja, po ama e vumre mungesën e i lirit. Jo, jo, unë e bëre të madhe, aq të madhe e bëre ditë lindja sa që s'më ka dalë akoma rakia. Po. Unë gjesa i lirit. I liri si i liri. Nuk erdi se përshka këtë dhuratës, më kupton? Jo, jo, këtë s'ta besojmë, se i liri fitoj 100.000 euro, do kështë problem për një dhurat. E, po, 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 ashtu si i fitoj, ashtu i la. Si i la? Na, ja mori gruaja. Jo që nga grua. Jo, unë mi goce. Gruja vetë. Monika, për ta mbyllur, kemi një loj për ty. Ti do të zjedhësh një nga goglat, unë do bëj pyetjen, ti do më përgjigjesh, d'akord? Me thënë të drejtën, faleminderit, ku mi ke gjetë se unë vdes për gogla, në rrath të parë, dhe e dyta, inshallah nuk është pak me spec, me gjithë se me pëlqejnë këto goglat këshu me spec brënda, edhe me pak me shije bananje, me thënë të drejtën. Jo. Atëherë, kjo është e thjeshtë, kush ka qenë mashkulli me zërin më të bukur në Big Brother VIP? Gena. Ha, e gjeta? Ja, a shiko sa e thjesht ishte. Po, sigurisht, po qa kujton ti? A, këtë e ke nga profesioni jotë. Kush ka qenë mashkulli balerin në Big Brother? Po tani ti mua kash naive më di, po atë e din të gjithë që ka qenë Meridiani. Apo jo, ja, dhe publiku e aprovoj. Zid një tjetër. Prill maj, mos ju ndaj. A kush ka qenë mashkulli me flokë të dekolorume në Big Brother? U, Benjada! A vash të të rangë topat. Ska problem, mere dhe të fundit? Të fundit, hajtë për hajë rishala këtë base që loj. Kush ka qenë mashkulli që e fitoj Big Brother VIP? Sabiani! Bravo, bravo, Monika! Hurra! Nuk e gjetur asë një pyetje, por... Si një gocë, nuk kam gjetur asë një pyetje, por... Më gjenë shumë keshë. Unë të falenderoj ashmase që të kisha sonde në studio dhe kënajsish i hemi erës tjetër. Falimderit dhe si që thona saj fjale, kur s'ke fat në dashuri, ke fat në lotari. Falimderit dhe urime për fustanin. Miru pashë. Miru, dakot. Ej, ej, ej.
Një sekund, more, mi jep një duar trokit një bukrës, more, ca bëtë shu sot, moj! Le, mo, le, se jam boa se e i stili i Kim Kardashian. Kush ishte, kush ishte, kush? Kim Kardashian, është ajo, si herë se tje, këtë pëtë kush, ka jo, ka jo, mromja, a si e kishte e sorës, e tim, sorë, tim, tam... Gala, me t'gala. Ha, ma, me t'gala, s'ho, ha, me t'gala. Si ajo, si Kim Kardashian, o t'i vizire, si rritë e Kimi dhe i fustoni e shuri, ka pjellë 4 kalemboj. Ale, mos ka bo gjithë ato prece në plastike, se s'ka mundësi, ma... Me, hodhe dita një se nga 4 kalemaj, vetëm një ka pjellë vetë. Kështë? Pa të tjerë kushe bo një komëshiju, si? Po jeme nuk ja bërë komëshiju, po i ka bërë me mama surrugato, bukura. Surrugato? Po, pa tjetër. Që të me thonë që është jos... I, që ka surrugato, Kardashiani, si? Po jo, moj... Jo, moj bukra jo, po disa herë, për shëmull, eksiston mundësia që disa gra nuk e lindin fëmijën vetë për arsyet të ndryshme dhe e lindë një grua tjetër në vënd të tyre. Êshtë arritje shkencës, bukra. A, kjo që surrugata, a? Po, mama surrugata. Po, se sotë tire, Kimi shkret Kardashi që e kam hall, gjynëf. Po, jo, moj nuk është në hall, jo, se nuk ishte probleme, thjesht i bëri me mama surrugato se nuk donë të që të humë të linjat. A, po, fëll t'i grua e që ka zdoragjia komplet? Jo, bukra. Qiko, qita atë mikrofonin nga qanta se ta shpjegojnë me këngë, se merve ishtë t'i këshu. Ha, në qy që... Ha, ashto. Mirë një besësi, që është surrugata. Kur je bërë famshme me trupin tënd, do bështi që mos që këto ti mrosh. Serum gjilë për dhe bisturi, njësoj të ngelesh në qdo mosh. Ajde vaj me det, qa po një gjoj, ka shkaluar këmi let. Nuk do me linë, fëmin e vetë, se i prishët suma kimi të shkret. Kur je se kimi zdo me adit, dhe qdoj që ti e zidh me pare. Di kusht tjetër të linë fëmin, veç që t'i suma mos të varet. Kur jes likimi zomi ati, dhe qdoj që ti e zidh me pare. Di kusht tjetët lim të famin, veç që t'i suma mos të varet. Pamela Andersoni që dilte në Baywatch, kur u bënën për herë të parë. As njerë si dha fëmijës gji, që gjokë si sajtë mbet e i zarë. A i rafta mlaja, qa janë këto zorë gji, Pamela pas ka halë vërtet. E pos do ti dhe lek me shti, i dit do bjeri gjokë si shkret. Kur je se kimi zdo me adit, dhe qdoj që ti e zidh me pare. Di kusht tjetër të lim të famin, veç që ti suma mos të vare. Kur je se kimi zdo me adit, dhe qdoj që ti e zidh me pare. Di kusht tjetër të lim të famin, veç që ti suma mos të vare. Bravë, zote! Shikon! O prish dy njoja! Pse me? Pse me prish dy njoja dhe shi ka halën të kur? O prish dy njoja, kërë kanë halën e cicave e në e cumës rëpt. A me detë e zëti më të shakë. U të shi kur e bëjnë lekun me atë punë, normalisht do investojnë për trupin, për të tërë, pse? Mirë, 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 këtë... U të daqin tomë, sa të dekë shvesire! Që gjë që kemoj? Se u bona vonë për palestër! Palestër? Ke filluar palestër, mëj? Kemi filluar palestërin, kemi tre mujë që fëllim palestër. O, vërtet? Po, s'ka problem, s'ka problem, sa ato minutat e para, 20 minut që në parë që më ka thonë instruktori me bo biciklet, i kam thonë pastrusës, bëj e tim vendin tim. Mëj bukra! Ha! Po nuk funksionon shumë, mëj motër. Pa si funksionale, si funksionale. E po që shkota si të ta bëj pastrusja, atë bicikletën. Pa i kam thonë, një kam pyti instruktori atonë. Qa të thonë? Ka thonë instruktori mu, që të pësohësht bo ashtë bugur, kërë për t'i bo gjitha ushtrimet. Edhe? A, pa nuk umë tha kush me i bo. Unë në nëncish me është që i bëjt gjithë ushtrimet, se i bëjt gjysma tonë, i bëjt gjysma të pastrusja, s'ka problem. Se lake, hasti fusimi spunonte. Spunonte, hajtë.
me numrin e radhës. Tani, prezantimin e numrit të radhës në fakt duhet ta nis me një histori të shkurtër që ndodhi mua. Isha në plazh para pak ditësh me miqtë e mi dhe zgjodhëm që përveç se çionim bukurinë që na ka falur Perëndia, po ashtu edhe një drekë të shishme në plazh. Shohim që menuja e restorantit që kishim zgjedhur kishte vetëm dy asortimente, kishte karkaleca zgare dhe patate skuqura. Nëse mirë, një drekë e thjeshtë, nuk është se paragjykuam shumë. Pjesa e çuditshme ishte që karkalecat e zgarës kushtonin vetëm 500 lekë. U habita, por edhe u kënaqa në të njëjtën kohë, thash do ham një drekë modeste me pak lekë, pse jo, të rinjemi. Dhe vjen momenti që dua t'i jap porosin kamarierit, i them lutem një pjatë me karkaleca zgare. Po, tha, patjetër, tha, s'ka problem, tha, vetëm se ne këtu i shoqërojmë, tha, me patatet e skuqura. Po mirë, në rregull, thash, se fundja vën në stomak edhe për një pjatë patate nuk është se skemi. Dhe japim porosin, dreka shkoj shumë mirë, u kënaqëm, muhabet, gaz, hare, dhe i momentin që vjen fatura. Vjen fatura, që mos artë. Gjaku në fund të këmbëve, gjymtyrët mu ftohën, sytë filluan kështu, më bënin teka çift. 85.000 lekë. 85.000 lekë për atë pjatën e qelbur të karkalecave që supozohet ishte vetëm 500 lekë. Marr kamarierin shumë e nxehur dhe i them, "Të lutem, ç'është kjo që ç'është kjo faturë kështu?" "Jo, tha, jemi në rregull, tha. 500 lekë bënin karkalecat. Patatet bën 84.500. Uroj që ju të mos jeni përballur me situata kaq ekstreme. Dhe uroj që personazhi që do të vijë në sken ta ketë përmbysur disi situatën. Betim Spërdima! Ua, ku i këngëta, mo? E humba grupin, që shë Angela vetëm. Shala, ka njeri këte që ndimoj, se këtu s'ka valja s'kytë dresh telefoni, ta përvoj njerë. Mojë ta, i zhenato dhe zlata telefon. O, mos, fasta mi valim në që donë se... Sa vapë që i ka sot jërë. Ka është privat, thot këtu. E, quri, quri, i ka ndi, ka është zlongu, i ka ndi. O, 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 o. Si e? O. O. A me qupë, si e ti mirë? Mirë, si e ti? Përqip t'ashti? Po, më pëlqen, po. Dhe më plash më prejnja, s'kisha parë në jërë më thënë drejtën. Po, e kjo dirama qa nuk bënd, ta se detin mes malit, e? Êshtë plash privat, plash privat. Ja kemi vënë emrin Miu, pa dherë për para. Po, dherën ku qua t'jo amër dherë? E, dhe tje, për një gërëm tje, për një gërëm tje. Betim, o Betim! Ere! Qa? Qaki, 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 qaki! Që t'ka thënë? Prit mirë! Mos për ti, kardhull njëra, kardhull njëra! Quest. E ti si është? Quest. E ti si është? Quest. Prit, prit, prit tjerë, që e kam paru. A shumë e mirë. E ti sa e mirë që është? E ti sa e mirë që është? Mirë dhe pak që ta shplaj të shi, he? Ja, shikoj, shikoj, është taj që mirë, sa shiko. Jargë, jargë për më dalim, jargë. Jo, këtu për do lata, kisë la unë. Femra të asë punë e futave, të tëra janë një loj. Formën e ka një loj, lëkurën e ka një loj, do me thënë, nuk e ka një loj, e ka ndryshe. E hasë ma për shdo gjerë, këtu për do la. Femra ndryshoj nga njëra tjetra, e asë si frutat. Si frutat. Me njërë ndryshe, me aromë ndryshe, me tëra. Problemi që ndronë dhe ne burrat. Se, qa urdem kimi ne? Se ne kemi qef salat frutash. Mua përqin salata ruse shumë. Salat ruse, vdesu, vdesu për salat ruse. Se ku marë që je, qa ke ngre sot, mi nga arra shë ngre? Foli, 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 foli. Kjo zbeka, s'pas ka lisht e kemet. Ti për një gërë, ti për një gërë, ma jo shumë e mirë. Pa ben, që shje? Njerë, si e ti? Unë jam pronari këtu. Zoa. Zoa. Mirë se erdhe në plashin tonë. Mirë se u vjeta. Plashin miu pa dherë për para. Jam turiste, jam fotografe profesioniste që kam marrë të bëjtë sa fotot bukra këtu në Pishkash. Profesioniste, profesioniste. Gatore që marrëm këtu. Po këte që ke këtë? Ja aparat. Qa është qo? Ja këtu ka blicin, këtu ka kartën e memorjes. Një sekund. Ta mira shau, e ti gjove? E ti gjove, një gjë me memorje, thatë, se që ta një gjë me memorje. Ka dhe objektivi, në? Ha, që ka? Ka dhe objektivi. Objektivi, thotë, objektivi. Qa objektivi keni me mua? Qa objektivi e buta lata, majta që të stalat atje, objektivi. Gjëtë, gjëtë, për një pjesë. Ti jetë objektivi jo, një gjëtë. Ajo e ka vetë objektivi, ka stile. Ne të që se do bëjmë, në që mua. Ne e qojmë një gjyro në mali, ta lodhim një gjyro. Ore, që po thoni ju?
A do vinin bëni një guid turistike se kam nevojë që të më shoqëroni. Do vimë në vend. Dgjoj tash, 400.000 lekë për guidin. Ja, 400.000 lekë, një sekondë, Po tani një piqërimit mori njërin, i dha 6.000 lekë mbaroi punti kërkon 400.000 lekë asaj. Ça do bëjmë? Do vi njëri ndrejtoj mua apo jo, ose na zduri nata këtu? Një sekondë. Merë edhe këtë timen ta e vesh krave ta kesh edhe. Po jo, bajt timen të barë, timen. Bajt të dyja, dëgjoj mua. Betim, tha duhet të më drejtoni, tash do të drejtojmë. Si fili mund të ka bra krat, ka bra këmbët edhe e drejtojmë. Më të po mari, o që idioti, o idiot. Bra kapim? Unë dhe ka bra këmbët nga krat. A, po mi. Ka të bëni ma? Të drejtojmë, të drejtojmë. Mi që dhe të drejtojmë. Të drejtojmë. Po në thash, më drejtoni se kam humur grupin. So u çmënda për të parë bukurit, jo ndritoni trupe, çfarë do thonë? Jo, çfarë do thonë? Jo, se ti jova çfarë? Dashja nga ato që dashja ta bën në grup. Anë grup. Jo, ne në grup jemi. Në grup jemi. 2 3 grup jemi. Dakor. Po duash marrë në çerimin. Jemi. Jemi. Je dakor ti? Jo. Dakor ti. Salla, salla shikë vjetër një herë. Po shikoj tash se ti je edhe kështu profesioniste. Po ti të paska zonë korendi me të keqen, që të ka bo surrati, shu që e kemi gocë këtë surrat, këshu po nuk duhet vish këtu me të keqen, duhet i në shpital u shgjend me këtë surrat, të ka zonë korendi me gocë. Mu më ka zonë korendi, unë thjeshtë jam, të lutem ishe këtë, thjeshtë unë jam një femër rëzëllitse. Jam sexy on the world 2025-ën. Kush e ti me gocë? Ti shiva surratin ta tjerë, që mi e bosi Albert Vëria me ato flokët të filmi Kavedani. Thotë këj mu. Unë jam ajo blogerja që kemi folur para ca ditësh për t'i bërë reklamë farmacistë të ndë. Oh, ti e kjo bjondja me sy jeshile? E, në foto nuk dalë gjë, live jam më seksi. Po, qatë novi që nga dje ty mi t'keqin që që ke bokëshu? Si! Po, qatë dha reakcion ty mi t'keqin që që ke bokëshu? Që ke shtremnu, që kam bokë komët si këthesët dhe logërasë? Ka rëmsi këtesa, rëmsi ka pamja nga deti, Lali. Dhe e dyta, që kam vizituar unë një femër të për seksi. Au. Nuk do më sjellësh diçka për të pirë. Po më, pa tjetër, në, pikët. Qo kjo më? Kjo është për tullë dridhmet. O, tja japë bachit se i dridhet shumë. Au. Me qështi, mëse me përkej, dum-dumi, o t'i qonë. Se s'pas kanë hongër bukë të sonte, që kanë pa fuqi fare. Dum-dumi, e le të prezentojemi, Luiziana Toqi. Toqi e vetë. Si. Kofen dotimi. Ka thume. Kofen dotimi. Toqi Frankfurti mërë bjerë njeri u është mbjemri. Jam Luiziana Toqi Frankfurti, kaqë. Hej, zoti mojë, mu mjeve gjithë Shqipria. Qita shqeja. Na. Frankfurti mbi emrje? Po. Po ti qeke si këto ilaqet i ndjone me letra gjermone. Ashtu, e? Ashi, të keqen. E diti, qari bëjun farmacistate me këtë trup që kam se të gjithë shmënden për trupin ti, më kupton? Me thonë të drejton që kur je fut të mrenë dhe una las pa e mordot vetën. Ashtu, e? A, qa do t'kisha bëjun ty... Po t'isha imajji farmacistate. Me t'i gotë që kur je futi mrena 4 veta ka nik me vrap nga që po t'shifshin ty. Si. Pa. Punë modën. Ti më mirë filo si pastruse se sa si blogere. A do? Jo. Blogere une. Unë jo në blogere. Pastruse? Ja, mërbur pastruse. Smajt men me dekada. E javë që s'ja më pastruse. Aha. Jo në blogere, Lali. Jo, me thonë drejtën tjetë për imajsh më mirë marë ato fjora albën prezentusën e portokallisës aty. Ashtu, a? Po. E mirë, është ajo e mirë, me thjeshtë, po, ma daj. Ti të duhet një baby doll. Qa mund të bësh ti si blogeri, qër pozash mund të morësh me qarë tipë dhe mund të... A, të hypi her majtë tavolinës që të njife më mirë në të dytë bashkë. Jo, s'ka nevoj, se po hype si për tavolinës ti kam halë se do blenë njerëzit tavolinën pasaj. Ua, më daj. Mirë, atere, mund të me japësh në fuqë që do mos të fusë në gojë, edhe t'i bërë reklam farmacistë të nëte me të bushtjeshen ti me rëzëllitëse. Më falë, po... Dhe për kjo bushtjeshe, a? Kur të shofi njerëzit ty me këtë bushtjeshe, kujtojnë se ke përdorë furqë komësh, jo furqë dhomësh. Si!
Mirë pra, na jep një pas domës, qa pas të domës ke këtu? Ah, e ti gjithë. Në reklam, hëla lisës, do rime ti unë. Kom, tre orë këtu. I past fantastike. Ha? Quhet pastiqe. Kjo pastiqe, ose ndryshe pastiqomicin, meret para buke, në qovë se ndjen si boshlik në stomak. Qa thumë me vërte? Po, e gjeta që do bëjmë me që je blogere, ka që fuqishme, ti e gjeta zgjidhja. Hec! Unë du që ti të më bosh këtu në farmaci, ca foto e shtrimet e plakat. Ua! Po prit! Por që të dali fotoja e pastër, futi dhe i leck plakave. Ashtu, a? Ashtu. Pastaj du të më bosh ca foto aty të dera farmacis, të gjome aty të vetrata. Po. Por që të dali fotoja e pastër, futi dhe i shtup gjomit. Ashtu, a? Po. Ashtu. Tashi, unë në fund fare të bëj dhe i foto me ty. Po, që të dali foto e pastër, këthe ju pak pozën, ta fozë dhe ty një shtup. Ja, ja, nuk ka nevoj me dalë një foto me ty, se ti e shumë e bukur e ta prish foto, në lëngë. Grazie, thank you, absolutisht, jo. Asë nuk diskutohet fare, po. E një gjëtë të premtoj, Luiziana Toshi Frankfurti, Miss Universi 2055, që fotot do t'i qaj lali. Vetëm, që po nuk më pëlqyën foto, taksi rat do e fuzësh edhe i shtup tjetër. Pa verak, e kom vetë profesion, mos e prish, hiq atë mua betë, don't after shave. Hiq atë mua betë. Kashi, si do t'alem për pagesën mordjalosh? Me klering. Bravo, e gjitha ti drejqë, mordrejqë. Me klering. Që e ke mëj lezeqëm ti, shumë mirë. Me pastiqe. Po, një foto i taf pastiqe. Mregu. Për ty, e? E për tjerë dy tava, a? Për tjerë, nali, dy tava, e gjysë ka arko e keqe. E krym, merë leckën, fillo fotot, këtu ke dozën e partë pastiqeve, mas fotove, vje direkt e doza tjetër. Jebi drejtim. Pa tjetër, mos e prish, hiqat më abet. E di unë, të shi përpara e se ti filloje të bëje photoshooting të farmacis, a mu të bëj një photoshop me këtë pastiqën dorë, se si shdjet e dashuria vjen nga stomakun. Muzika! Faleminderit, unë jam magjistari Tufik Fërnella. Faleminderit. A këni dëgjuar më parë për mua? Sigurisht që jo. Sepse unë sonte ju kam fshirë të gjithë dhe memorien. Që që do t'i bëjt të gjithë numrat e mitë magjis nga filimi për qefin tim. Kam nevoj për ndimën në njerit për jush nga publiku. Kam nevoj për njerit fort mëndërisht dhe psikologikisht, i cili mund të përbaloj një uragan magjis sonte. Cili do më dhe mojtë sonte? Djali atje, hajde me mua si për në skenë. Një duar të rokitje për djalin. Si e ka emrin? Henrik, gëzohem Henrik, njërse erdhe. Një duar të rokitje për Henriku. Henriku sot do jetë ndimë si im. Henrik, besoj e di se qëfar është kjo. Një tullë në bacë. Dua ta marrësh dhe ta frysh. Shikoni se sa bukur e frynë të lumbacin Henriku. Ka një energji pozitive që unë ndjej, do më dimoj sot. Jepi Henrik, frynë të lumbacin. Mos ki frikë, frynë të lumbacin. Okej, jemi gati? Duat të mbash në këtë pozicion t'il, ashtu, dhe duat të qëndrosh këtu, kur të them unë, a je gati, do jesh gati, d'akord? Që magjia të vazhdoj, duat të thras dy asistentët e mi, Gjigjin dhe D'Agostinon. Dua ta nisë me njerë me magjin e parë për sonte, dhe qarë do tjetë? Sot do t'i hesh kanatjeren D'Agostinos pa i prekur këmishën absolutisht fare. Jeni gati? Angala! Hala! Falemderit shumë. Falemderit shumë. D'Agostino për ty. Dërsa Gjigjit, pa i prekur as këmishën dhe as pantalonat, unë do t'i hesh të brëndshmet. Angala! Hala! Të vjen turp, të e mbrek të mija. Gjiste si, vazhdoj me magjin e radhës, Henrika je gati, Andi jesh gati, jo nuk je gati.
Kështu që po vazhdojmë me numrin e radhës të cilin unë e quaj xhepi i magjik. Në xhepin tim kam një pako letrash bigjozi. Në pamje të parë duket një pako e thjesht letrash bigjozi. Por në të vërtetë është një pako e thjesht letrash bigjozi. Qofse këtë pako e marr dhe e vendos në xhepin tim të majt, shikojmë se çfarë do të ndodhë. Angala! Hara! Gjigjit lutem kontrollohu. Kontrollohu. Enrik përqendrohu. Shikoni pra letrat u zvogluan. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. I marr ato letra i sjell sërish në xhepin tim të majt. Dhe nëse këtë pakë letrash e marr dhe e vendos në xhepin tim të djathtë, shikojmë se çfarë do të ndodhi. Angala! Hala! D'Agostino kontrollohu. Wow. Dhe këto letra zmadhohen pra dashur miq. Zmadhohen pra dashur miq. A? Wow! Tani jemi gati për magjin me publikun. Zbresim poshtë publik. Hajde pas me. Zonja këtu. Të lutem, dua të zgjedhësh një letër nga pakoja këtu. Dua ta mbash për vete. T'ia tregosh vetëm publikut që ke pas teje. E? E keni parë të gjithë? Tani, dua ta vendosësh atë në pakon këtu që unë mos kem mundësi ta dalloj. Vendose? Okej. Okay. Shikoni pra, nuk e kam parë letrën. E trazojmë, e trazojmë. Shpresoj ta gjej. Kam energjinë e Henrikut me vete. Angala! Hala! Letra duhet jetë. Bravo! Bravo! D'Agostino. Faleminderit shumë. Erdhi momenti që Henriku të japi performancën e ti. Henrik, të lutem. Henrik, dua të vazhdosh dhe të afryesh atë tullumbac. Jepi, Henrik. Jepi forca, Henrik. Japim pak zemër Henrikut. Fryje, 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 fryje. Angela Hara! Faleminderit shumë. Henrik je fantastik. Por na prishe numrin, Erik. Ç'o të bëj unë tani? Ç'o të bëj unë tani? A ke tullumbac tjetër? Kisha një. Ku e ke? Të nderuar miq, Henriku na çau tullumbacin. Kështu që faleminderit shumë për mbrëmjen e sotshme. Henrik, falenderoj. Je fantastik. Në pak unë ndërtoni gjithë madhe, gjithmonë duhet mund edhe djerës. Ndërsa për ta shkatruar, mjafton të futet djalli në barkë edhe çdo gjë shkon për djallë. Ata që do vinë tani në skenë, janë edhe ëngjëj dhe djaj. Kuptohet, ato janë idiotët! Ku? Ua! E vrau! E vrau, mëre! Po, pra. Sa i frikshëm, zemër. Po, pra, shumë i frikshëm këj filmi. Aha. Ska që zemër se të mbroj unë nga shto rezik i mundshëm. Po, pa. Po, pra. E? Ja. E, po, ta fikim fare të televizorin? Arde fikim. Fike, fike. Fike zemër televizorin. Fike televizorin! E, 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 Ti që kemë është gjysha këtu? Nësë gjyshës dhe bëjmë? Po... Shife gjyshën asë nuk merë, asë nuk jep. Asë nuk dëgjon, asë nuk shikon. Hajde zemër më gjonë mu, lere gjyshën pun të vetë. Po jo, më jo, se kam sikletu nga që shkjo. Ikim të dhoma i gjumit. Ikim të dhoma? E, pra. Jo, okay, ikim të dhoma. Hajde, hajde, meri këto, meri, meri. Atë shmëndon, ajde këti i ka ndihë, zotë më përja dhe shtë agarat. Aman, që të bësh, që të bësh, aman. Po, kështu është edhe valet, donin. Po, pra ndaj ka një kur atam. E, si kur valet donin të shikonin edhe film horror atë, njëri më dhjakës sa tjetëri. Po, të mamë, nëna shkret as dhe gjonë, as shikonë, që si është nëna? E se, I love nonën, edhe shojmë ne vetë një film horror. A, ta mi gjakë. O, me gjakë, gjakë, gjakë. Edhe, e disë të qëfar,
të bëjmë një tërmet tani këtu për para nonëse. Ta bëjmë një tërmet e? O, ajde. Tërmetet që ka kaluar nëna, ti hedhë të rutë për pjesë. Ore ti, surat gëlqere. Po, ti tjetrës, kushta kanë gjeshur kaq shumë pas surratit, moj, që të është në zirë syri. Në da, mo, më flishë më pa e quna, vë nëra kaq më të, dhe nuk e ti ku shkon ma beti me më mëse ne. Nisa, kom si ka mësi që nga shikon tini. Me as kush, as a shef, as nga gjon, as gjë. Sa ka kaluar nëna. E sa ka par nëna. Po kot nuk thonë, sa do që kalonë mosha, njeri ju kuptonë që i shikonë të gjitha. I di të gjitha dhe i dëgjonë të gjitha. Se gjë! Gjitha i gjokën, nëna. Do më thënë, ti na ke parë ne gjithmonë, në? Gjithmonë. Do me thënë... Mbi tavolinë, poshtë tavolinë, skapur mbi abazhur, u, nëna. Elasticitetin nga unë e ke marë, o shpirë të vdes për ti. Do me thënë ti, nëna, ke parë gjithshka. Gjithshka. Do me thënë ti, nëna, abonim një vjeçar falas, pa pik kodi atë në brënda. I dzuruar, i fituar. Po këtë shtrëmbalush, ku ma ke gjetur, moj? Të kujtohet gjyshi. Më kujtohet gjyshma, më kujtohet luanim aty në oborë të tre bashkë. Edhe u luanja në oborë, kur isha ere. Më vinin këmbën deri në majtë të qelit. Në nuk e merrin për si për asa to, lojrat olimpike. Nëna, në shkatrovi gjithë të mirin, nëna. Mos t'ju pengoj, vazhdoni u kështë. Do i kështë vërtet tani, seriosisht tani, dhe? Të vdesun për ti. Të vjen turp? Je i votë, këllë mordial. Ohu! Kur bashkojësha unë me gjyshin... Kur ishim të rinj, broriste i gjithë palati. Na silë një lule. Ajde, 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 ajde. Po që ti nuk më ngrenë do të mua, more. Ja. Nëna, ma dhjeve fëmirit, nëna. Dhe dhe për sotë. Edhe ta dish që kam bërë 10 fëmijë, thuaj, po si ka bërë nëna. Një sekundë, se këtu kam listën me sekretet e brezave familjarë. A mos ja futë ka. Sekreti familjes ndër breza, shënim, e para, u thullë mollet gjdo mëngjes se të pastron gërmazin. Pastaj do marësh... Vrym thell, 5 minuta në zemje, hidhu lartë e poshte, ja si ngre nënës ato të shkretat, lartë e poshte, lartë e poshte. Pastaj, gira poshtë krevatit nëna, 10 herë pas buke, edhe në fund fare, kape mollën që të kapësh, Eftoj në pastaj në fund të keqe, nëna, të vdesun për ti. Nëna, ti ka rrjedhur nga trut, nëna, për zotin. Që prezi vjerë. Kur isha unë ere, kur më hidesh e buri në krevat, që pon të tavanin. Edhe unë nga kati parë, gjitesha direkt në katë dytë. O, që am ka gjithë. E murët veshe? Jo, në kanapi adres falso në internet, dherë këtu nuk ka asi gjo. Po i pytje kisha una, se ti mduke shrobi mire, vla. Kujti thonë zhigolo, vla. Ama kujti thonë zhigolo, mu. Pa mi me qa ka për qeshme, vla. Po se thu do të më thuj me shkryt me më, vla. Kujti...
Do ma thush ke veshi? Ma thuj ma vla. Me gjithë mene? Me gjithë mene? Ue! O do në ndajnë nga gruja më vla. Me gjithë mene thonë saj zhigolo, në kanapi adres në internet Ramadon Kafsha zhigolo. E ne jërë më thuj, me gjithë mene saj thojnë? O që më ka gjithë, që më ka gjithë, kush ma boni më që i bofsha, gropën i bofsha. Sa më kanë shkrujt këtë, mirë këtë, po më kanë vu dhe numërën e celularit. Tak e numër celularit, tak mbi telefoni. Alo, po e them, ti e Ramadon zhigoloja. Është i zo gruje, po të murë ka Gjermania ja boni. Sa del Bayern i me, thasht i vesh pim kokë me direkte me. A shejton, tha mu qere Bayern i, i që i nero, tha, i 10 minuta me të. Selvije i pa ta shku se vi, Selvije, që ka njona, i thash, jep ka i qinero i 10 minuta. Po i rome, boni Selvija drejt zotit. Po mirë me letë vi që i grokshu, as 3 minuta, tak telefoni prap muri i goc. Alo, ti e Ramadon zhikoloja, unë mi om 150 euro 10 minuta. Tak, Selvija me këtë s'ke për të shku, tha s'ke për të ataku, se s'pa më pëlqej ka kazoni. Po mirë me gruj, se po kujti thonë zhikolo, se s'pa murin vesh. Ja bo, Selvija, zhikolo, i 100% zhikolo në i ratës pëllume, a boni në të rojnë me në i pëllumë të. Ajo, mi qeka i pata thonë, ajo është, asi minut tak i gocë tjetër, Ramadon zhikolo, una jom, 200 euro, pujru me a botë, Selvija, që bojë të shu? Për tjerë, filloj të dëshu, të mori e qonin e boni, një të mori qonin e mëllë, orë qonë, kujti thonë zhikolo i patë thonë qonit? Nuk arrit me mëllë celularin, të më ketë ardhi ftere kaptinës, këne i bite celularin prapë, nuk arrita me mëllë, me hapë celularin të më, takë merdi heker kaptinës, ma rasi quni, qere bojë që se s'po morin vesh me vaj, pa të thonë, takë vazhdojtë celularin të më dridhë, hape a bojë quni, një të hapë. Torë për nërë, i zoborri, pes qinero 10 minuta. Heshtje totale ke shpia. Selvija shifë të qonin. Qonin Selvin, unë sytë për mësë nuk disha që me bo. Sa i pata thonë që atë bëhet pëketar dhe i tigon këni, i ftere këni, i heka këni, mik të kaptina si la vjerë zore, më vla, që atë bësh? Por no, e në ti për zhigoloj? Jo, unë kam ardhur për të mbyllur portokallin. A, me shqyqyr, me sem treme, se qas po murin veshme. I gjo për e thome, du i përgjigje për jush, pse nodhin këto gjonë? E do tani? Jo, më sot, nese presun, ja, pres, po i gjo këm për të thonë, e në të dini gjithë. Kushtojnë i vëmenje grus në burit, në skam për të nodhë, kur këto gjojna? A, qaj mesajji? O, degeneru shoqënia, se murë vesh, me tra telefoni, ka moshe 25-65 që rëpohet këshu, sa së një gjove të rëj pa i zotin. Do mëllësh portokalin? Jo, do të mëllësh portokalin, po i ofron ti këto shërbimet si përfundim, apo? Një gjotu se, ti shdo këtë poplja që më ke boka pinën si forrik për loma shmo. Kjo ishte portokalia për sot, da shërmish. Uroj që ti një rekëtuar, duke ju falenderuar për duar të vide tuaja, ftoj stafin, ftoj gjithë aktoru që të më bashkë kanë gjithë në skenë, dhe së bashku do të rritakojmë të djelen ashme.